Dacă jemi këtu, kam një pyetje për gazetarin Daci, e cila është në lidhje drejt për drejt. Për pare se të futemi në brendit të dosjes apo akuzës, Glidona, kemi një mundësi se si të verifikohet ky moment dualiteti. Nga njëra anë kemi policinë që thot Meta ka refuzuar, nga ana tjetër kemi mbështetë cilit Ilir Meta, Ilir Meta që thonë që jo, nuk na është dhënë asnjë dokument në dorë. A ke dini nëse forcat operacionale ka patur kamera të cilat mund ka regjistruar të moment? Dhe pse nuk bëhet publik nëse ka qenë? Ditë arrestimit, strukturat e... Edhe njëherë të lutem, pse nuk të kuptova edhe njëherë? Strukturat operacionale të shtetit, por falishmërinë që sa ta nuk kanë qenë pajisur me vendimin e gjykatës dhe me urdhër arrestin të firmosur nga prokurorët e prokurorisë të posaçme pas mbrëmjeve së masës së sigurimit të arrestit në burg në mungesë. Për të sqaruar edhe një herë për sa i përket gjithë dinamikave, se po gjoja dhe diskutime që po bëheshin në studio, ka qenë vetë zoti Meta i cili e ka larguar gardën e publikës. Së pari, së dyti, nga ana tjetër duhet parë edhe diçka tjetër. Pse duhet të trajtohet ndryshe Ilir Meta nga qytetarët e Republikës së Shqipërisë, të cilët kundërshtojnë forcat e policisë, merren me dhunë? Ku është ndryshimi? A qytetari i Republikës së Shqipërisë apo këtu bërbën pak lajm vetëm fakti se Ilir Meta është kryetari i Partisë së Lirisë dhe gjithashtu ish president i Republikës? Nga ana tjetër, kemi dëgjuar prej kohësh retorikën e ashpër të zotit Meta në drejtim të organeve të drejtësisë. Do të bëja një pyetje për të ftuarit në studio dhe të thoja, në rast se do të shkonin në Partinë e Lirisë, cili do të ishte reagimi i Ilir Metës? Do të ishte i njëjtë apo do të kishte ndryshim? Sepse në momentin që zon zbatimin e vendimit të gjykatës, strukturat e policisë ka për detyrim të shoqërojnë forcërisht. Kemi parë subjekte të tjera politike, kemi parë zotin Berisha i cili shkoi për të shmangur të lloj faqe, pse nuk e thirrën në sot ne sa i nuk ka refuzuar asnjëherë të mos bashkëpunoj me drejtësinë. E para në kushte të barabarta për diskutuar bashkë. Të lutem, unë jam afro pak para të jetuar një figurë publike, ish president të Republikës, ti ndihesh e ndërruar. Duhet të ketë një trajtim përballë gjithë që jemi të gjithë të barabartë. Si ti duhet të bësh show, ne po flasim se duhet të bësh show. Ti do të ne show. Nuk ka ti të ketë trajtim të dyfisht. E para dhe dyta. Po show, pse do të vinë mua nesër pas nesër një njerëz që ka 30 vjet në Ti ndodhi një njeriu që është në tavolina, një gazetar i nderuar që ta bëjnë, ta diskretojnë pse? Se ne prezumojmë që është... Pse pati shumë problem që e mbajtën me urdhër aty? Ora, ai ka vajtur në... Mu përgjigj pyetjes mua, ai ka vajtur vetë. Kur sa herë ka kërkuar spaku që është paraqitur, pse nuk e bëjnë atje? Pse duhen mes të kryqëzimit? Pse? Njerëz pa... Duhet një vendim gjykate, strukturat e policisë të marrin me fort, pra bëhet shoqërimi me fort. Kemi pasur zotin Berisha që po ashtu shkoi vetë në banesë për të shmangur përplasjen e strukturat e policisë. Kemi subjekte të tjera të Partisë Socialiste të cilët janë arrestuar dhe nuk ka pasur rezistencë në momentin që ka shkuar policia. Ke zotin Koka po ashtu që është arrestuar nga strukturat e policisë, nuk ka bërë rezistencë dhe nuk e pasur të tilla shfaqje. Se duhet pa tjetër që të themi që gaboi policia dhe nuk gaboi zoti Meta që nuk i është përgjigjur urdhrit të policisë për të zbritur nga automjeti? Policia bën shfaqje aty edhe vjet në shërbim të regjimit edhe këta duhet të përgjigjet. Do të lejo policia të identifikuar. Ora, unë vi me këmte mija sa erë që më kërkon ti. Pse nuk më ke thirrur mua? Pse do ta bësh këtë shfaqje? Po se kjo nuk është e parë. Kjo nuk është edhe pa. Këtë e kam bërë me Maltezin, më të dy, vajten e kapën në aeroport duke pritur familjen. Pse nuk jam dakord me kujt i shërbej këto shfaqje? Kujt i shërbej këto? Por nuk jam as dakord me diktaturës. Po pse? O zonj, o zonj. Shiko, unë të respektoj ti e gazetare, po ka një gjë, këtu duhet bjem konsensus, ne nuk po flasim për fajsin apo jo a është i pafajshëm. Kjo është tjetër gjë, ai është një person që i del vetes ti, në një proces të rregull, ne nuk kemi, asnjëri nga ne nuk mund ta parajgjykoj, se mirë tha kolegja Silva, që janë ngjarje që janë hetuar një herë, ka dhënë drejtësia edhe 10 vjet përpara, kemi një rast që Spaku e ka filluar duke kapur veshin nga mbrapa, duke marrë me Okej, me dosjen merremi më vonë. Me dosjen merremi më vonë. Vim tek momenti. Po jo, pse se kanë thëritur, pse duan shfaqje.